Roja Gjelbër është task-forca e krijuar për një zbatim sa më të mirë të moratoriumit që ndalon prerjen e pyjeve. Një gjë të tillë bën të ditur kryeinspektori i inspektoriatit të mjedisit dhe pyjeve, Edmond Tërthorja. Me krijimin e kësaj task-force, në tre prej pikave më të rrezikuara janë ngritur posto bloqe për kontrole. Për këtë rast, në qargun e Shkodrës, si në gjithë Shqipërinë, është krijuar task-forca e drejtuar nga Ministria e Mjedisit, Ministria e Mbrojtjes, Ministria e Financave dhe Ministria e Mbrojtjes. Për qargun e Shkodrës, në cilët ne vazhdojmë të kemi bashkëpunim me policinë e shtetit dhe me ushtrinë, policinë ushtarake, sigurisht edhe me drejtorinë e tatim taksave, për postobllokën në tre pika kryesore të qargut Shkodër, për paraprinë ose edhe për parandalimin e transportimit të lëndës ndryshore në qargun e Shkodrës. Këto i kemi në Puk, në Mes, për rrugën automobilistike Shkodër Dukagjin, si dhe në Malcinë e Madhe, afërisht komunës ose njësisë vendore Shkel në Dedaj. Krijimi i task-forcës për zbatimin e moratoriumit të pyjeve pritet që të japë një efekt shmëri më të madhe. Krijimi i task-forcës ka një sensibilizim më të gjerë edhe politik, por edhe logjistik, për të dhënë një efekt shmëri sa më të madhe moratoriumit dhe respektit të këtij ligji, për mos prerjen e lëndës ndryshore ose mos edhe ndërhyrjen në fondit pyjor nga gjitha mënyrat si gryrje, ndërtime etj. Sigurisht edhe për zonat e mbrojtura, në cilat do kontrollohet bashkë me agjencinë e zonave mbrojtura dhe këtë grupin e task forces për evidentimin e gjitha problematikave dhe parandalimin e çdo lloj shkelje në këto fonde pyjore. Sigurisht është edhe mirë edhe për inspektoratin e mjedisit, sepse gjen mbështetjen te policisë së shtetit dhe të ushtrisë, si me mjet ashtu edhe me burime njerëzore, edhe për zbatimin sa më tejshëm edhe të gjuhëtisë, meqenëse është shpallur edhe 3 vjet të tjera për moratorium të gjuhëtisë. Kjo task-force që vjen për të përforcuar moratoriumin që ndalon prerjen e pyjeve, është krijuar duke parë shfrytëzimin pa kriter, si dhe dëmet e pariparueshme të shkaktuara ndër vite, siç ka qenë prerja paligjshme e pyjeve.